Do mi shkaktuar nga moti i trazuarit ditëve më parë në serat e shkozetit është i pallogaritshëm. Thyerja e xhamave mbrojtës dhe dëmtimi i skeletit metalik e kanë shkatruar plotësisht prodhimin aktual. Sipas fermerëve, produktet janë të papërdorshme, ndërsa dëmi është në përmasa të jashtëzakonshme i pakrahasueshëm me të tjerë të shënuar ndër vite. Me këto përmasa nuk ka ndodhur. Ka ndodhur para 5-6 vitesh, me fjalë rreth 20% e vlerës. Qose tash për shembull është 100% është dëmtimi, në atë kohë është 20% me fjalë nga breshri që dëmtoi. Të ndodhur përpara një situate të tillë, fermerët kanë rinisur punën për të rivënë në shina atë që ka mbetur nga shkatrimi. Ata deklarojnë se mbështetja vetme janë shpatullat e tyre. Po si u zgjidh situata pastaj erdhi në dëmtim? Me forcën tonë. Nuk patëm asnjë asistencë, megjithatë jemi mirë. Me kaq, na ka gjetë gjithë me fëmijët. Nuk është era e parë që këta fermerë përballen me situata të tilla. Përmbytjet e shënuara ndër vite janë një fenomen i përsëritur që ndikojnë në kostot e prodhimeve të tyre. Për këtë arsye, ata kërkojnë mbështetje dhe ndihmë nga shteti. Se ka ndorë shteti, neve nuk kemi as i gjëndorë, ne jemi punoshim, në fjalë vetë punësuar. Ka ardhur dikush për ta vlerësuar situatën? Jo, asnjë deri për momentin asnjë. Unë s'kam kontaktuar me njerëj. Minime vogël me e kalu me plasmas. Me i njim pak vete, pak me një mu shteti, mund të futët në kontrol. Po të patë mundësi që rjetë në një moj pak edhe ju si gazetar që je në mirë do boni. Në mënyrë të pashmangshme, kjo situatë do të ndikojë në rritjen e çmimeve, të cilat që nga dita e sotme kanë nisur të pasqyrohen në treg, duke shënuar një goditje për prodhimin vendas, që edhe për këtë arsye nuk arrin të konkurrojë produktet që importohen nga vende të ndryshme të Bashkimit Evropian, por edhe më gjerë.